Do fshite mu nga telefoni se po na shkatron gjendjen ekonomike. Sot do hapim njërën nga pako, sepse kam porosit 7 pako, që 7 pushkë mrafshin kokës. Edhe është situatë serioze, se thjesht po shkatrojmë ekonominë. Do thoni ju, po kush ti ka fajet? E di që s'mi ka fajet kush, po na qani hallin paktën, hajt thoni. Mjera i shkreti. Nuk do e bëj shpaketimin kështu bam, po do e hap me delikatesë. Nuk ja kam idenë se qa është. Gjë e parë është ky Një bylyzik. Ky që janë litar me lidh lopët. I dyti është ky këtu. Ky po më pëlqen. Tjerat janë këto syzet, t'i këqyrim. Përshëndetje, fansat e mi të TikTokut. Sa e bukur jam për sot, nuk e di, do me thënë, nuk... I am God, I am God. Qa është kjo? Oh my God, what is that? Ah, au, kjo është ajo që përdoret për të bërë foto në ujë. Fut telefonin këtu edhe bën foto, cutesy cutesy, bukur bukur. Tani vazhdojmë me rrobat për palestër. Këto ja kom pa i shokut tim dhe porosita dhe unë. Iku dhe kjo, dhe e fundit është një bluzë tjetër për palestër. Mendoj që nga krahu do vi pak e vogël, po s'ka gjë. Ky ishte edhe unboxing për sot. Mos harroni të na bëni follow dhe shihemi te video radhës.